Një mbrëmje për të mos u harruar pa diskutimin ishte ajo dhe në Vilën Barda. Shumë personalitete u takuan së bashku dhe gjithçka në një qëllim të vetëm, një marrëdhënie të përbashkët misit përbashkës Shqipëri-Francë. E zbulojmë se çfarë ndodhi atë ditë në Vilën Barda. Ditën e premte në datën 14 qershor në vilën e Krembardha në Tiranë, u organizua një pritje ekskluzive në shenjën e kremtimit të marrëdhënieve franko-shqiptare, ku të ftuar të veçantë ishin një grup sipërmarrësish, intelektualësh dhe personalitetesh franceze, të cilët erdhën nga Franca, Monako, Belgjika, Anglia, Kosova dhe Amerika. Gjithashtu, ishin president dhe njësor antarësh të familjeve fisnike të Francës, si princ, Duk dhe Kont, duke përfshirë këtu edhe Mark Hostier, i cili erdhi shumë vite më parë për të eksploruar Shqipërinë dhe filloi të përkrah artin shqiptar në Paris. Në pritje morën pjesë edhe personalitete shqiptare të angazhuara në jetën shoqërore, si edhe trupi diplomatik. Gjithashtu ishin prezent Ismail dhe Elena Kadare, Julian Roach, Prince Leka II, Michel Terren. Ndërsa rëndësinë e kësaj mbrëmje gjatë së cilës u shpalosën talentet e mikpritjes tradicionale vendase, e theksua në fjalët e tyre ministrja e turizmit dhe mjedisit Mirella Kumbaro, ambasadore e Francës Catherine Suard dhe organizuesit e mbrëmjes, aktivistët e mirënjohur Ekrem dhe Donika Bardha, të fondacionit të Ekrem dhe Lumtëri Bardha. Shqipëria po ecën jo vetëm nëpërmjet Francës, çdo event dhe çdo takim ku ka miq, ku ka vizitorë tuaj, të cilët marrin një grimc të vogël Shqipërie, qoftë edhe si kjo këtu, është e mirë për imazhin e Shqipërisë, por edhe për treguar pak nga bukuritë e Shqipërisë, shpirtërore, nga njerëzit, nga kultura. Kështu që nuk do të rreshtim që të shfrytëzojmë çdo sekond, çdo minutë, çdo orë, çdo ditë që nga një mbrëmje e organizuar si kjo nga familja Bardha. Folësit në nënvizuan se pas shkëmbimit të vizitave shtetërore në nivel kryetar shteti dhe kryetar qeverie mes Francës dhe Shqipërisë, ka ardhur koha që imazhi i Shqipërisë të tejohet me të gjitha vlerat e tij autentike, duke dalë nga klishet. Zhvillimi i turizmit në vendin tonë për qëndrueshmërinë e cilit Franca nuk kontribon vetëm në turist, por edhe në përvojën e saj dhe me një bashkëpunim institucional në rritje, ka vend edhe për një turizëm elitar që mund të bëhet mbarësi dhe tejuesi më i mirë i imazhit të një Shqipërie të mirëfillt europiane. Gjatë mbrëmjes në Vilën Bardha u diskutuan për parësitë dhe mundësitë në këtë drejtim, e të ftuarve ju ofrua më e mirë e kulinarisë, muzikës, valleve dhe historisë së Shqipërisë, me fokus lidhjet e saj të hershme e të frutshme me Francën. Për një shije kulinarie të Parisit, Donika Bardha ftoi dhe masterchefin privat Valentin Neraudau, që shpërndau disa pjata speciale të Francës. Moi j'ai commencé la cuisine à 14 ans. Kam filluar që 14 vjeç në kuzhinë. Kam punuar gjithmonë në restorante me tre yje Michelin, në përgjithësi në pjesën jugperëndimore të Francës. Dhe më pas kam marr pjesë në konkursin Top Chef dhe kam hapur 5 restorante. Kam hapur restorantin e parë kur kam qenë 20 vjeç dhe kam qenë shefi më i ri në Francë. Kam marr pjesë në shumë konkurse dhe kam fituar disa prej tyre. Tani për 6 vitesh punoj në restorantet e luksit dhe punoj kryesisht me krerë shtetesh apo diplomat. Udhëtoj shumë dhe kjo më ka bërë punën akoma më të bukur. Mamaja dhe gjyshja ime gatuanin shumë. Gjithashtu edhe gjyshja ime kishte pasion të mbillte perime të ndryshme. Ndihmoja gjyshin, shija produkte që rriteshin dhe shija edhe transformimin e tyre në kuzhinë nga mamaja dhe gjyshja. E kjo më bëri të dashuroj këtë proces. Pra, ta ndjek produktin që në origjinë dhe pasaj të gatimit të tij. C'est la première fois en Albanie, exactement. Është hera e parë që vi në Shqipëri, po kënaqem shumë, po takoj njerëz të mrekullueshëm. Ka pasur edhe aventura të vogla me produkte që vinë në momentet e fundit, apo gjëra që zgjidhen në momentet e fundit, por ekipi ka përcyer me sukses. Sigurisht janë pak sfidë, sepse nuk është organizimi i njëjtë që jam mësuar në Francë, ku furnitorët, sidomos kur flitet për shefa me emër, janë të përkupuar që të ofrojnë gjithçka në kohë. Këtu ndoshta nuk është një njëjti mentalitet, por e rëndësishme është që gjërat zgjidhen duke ruajtur humorin dhe energjinë pozitive. Restez positif. Organizimi mrekullueshëm u bë i mundur nga Geraldina Sposa, e cila kishte kuruar deri në detaj ambientet pritëse. Faktun pres një val shumë të madhe refugjatësh francezë të vinë në Shqipëri pasaj që do shohin sot, sepse është nga mbrëmjet më të bukura të organizuara me një temë
shumë elegante për lançimin e Shqipërisë. Njihen shijet e rafinuara të Donika Bardhës, Fondacionit Bardha dhe punën që bën për ta lançuar sa më mirë dhe me shumë dinjitet Shqipërinë tonë. Është organizuar mirë, pa teprime. Ishte e rëndësishme kjo punë. Edhe mendoj që ja kemi arrit. Kur mendoj pasaj për një kohë kaq shumë të shkurtër, ajo do ishte perfekte fare. Ajo është që surprizon më shumë se çdo gjë. Përgjegjësia arritet, duhet që domosdoshmërisht të shihnin një Shqipëri e ndryshme nga ajo që propaganda europiane ka servuar së fundmi. Mes hares, festa vijoi ndërsa të ftuarit shijuan ushqimet e përgatitura në tingujt e muzikës së lehtë, teksa shkëmbyen me njëri tjetrin edhe eksperienca të ndryshme.